Kan kaluar afro 9 muaj pas incidentit në zonën e Bradeshishit në Elbasan, ku telat e tensionit të lartë u kuputën dhe ranë në shtëpit e banorve duke u shkaktuar dëme të shumta në pajisjet elektroshtëpiake. Ndonse ndërhyrja ishte e menjëhershme, familjet të cilat u goditën nga rryma e tensionit të lartë, ende nuk kanë marrë një kompensim për dëmet e shkaktuara. Banorët shprehen se që prej asaj dite jetojnë në nënkërcënimin e telave të tensionit të lartë që qëndrojnë mbi banesat e tyre. Ndonse premtimet kanë qenë të shumta, deri më tani nuk është marrë asnjë mas për këto familje. Na kontaktuan, domethënë se gjëja do hiqet kalia, por për kompensim s'na kanë thënë gjë. Të gjitha ato që na u dolën nuk na i vlerësuan, ata i majtën si shnim edhe nuk na i vlerësuan. Tash ka afro një vit. Po thuj se në të rezikunin e deri sa të hiqet kjo linja. Po kompensimi s'kanë marrë, u dojnë me frigorifera, lavatrice, qa pa, qa qenë nesë mi fjallë, televizorët u dojnë të gjithë. Asi loj, erë një pare, në asi loj legu s'na kanë dhënë dhe i Lije të shërë lartë është, po thuj në shumë vende, ka lëmbi banesat. E shu kje mund dothe edhe asident maj mafë. Banorët shprehen se kablot e tensionit të lartë nuk kanë siguri pasi një muaj më parë sërish ndodhi një incident, por fatmirësisht tensioni i lartë goditi vetëm barishte dhe përveç djegjes së tokave, nuk pati dëme në banesa. Shumë rrezikshëm ku tela vdesin rob. Çdo ditë me ankth, jo me frikë. Aty më ata nuk put prapë kjo tela tensionit, por shikoj që kjo lloj ditë mori flak gjithë veni. Erën zer fikse dhe fikë në moment se qëlloj ditën, po qëllote natën dhe ishin djekë gjithë lagja këtu. Ndërko, burime nga OST dhe OSHE bëjnë me dije se dokumentacioni i dëmeve është dërguar pranë drejtorisë qendrore dhe janë në pritje të vendimit për kompensimin e banorve. Shkëputja e telave të tensionit të lartë më datë 12 korrik të vitit të kaluar në Bradashesh të Elbasanit ka goditur mbi 15 familje, ku dëmet më të shumë të ishin ato elektroshtëpiake.